Ndërtimi ka fitim të të mërshëm. Urbanisti njohur bën para lajmërimin shumë shpejt do të jetë në krizë se nuk llogariten dot. Teme diskutimit në një emision ishte rritja e çmimeve të referencës për banesat që do të shoqërohet me një rritje të çmimit në tregun imobilar. I ftuar në studio, urbanisti Gent Kaprata deklaroi se industria ndërtimit është prurësi më i madh në ekonomi shqiptare për shkak se fitimet i ka shumë të mëdha dhe ka marrë një përhapje mjaft të gjerë. Por ai cilësoi këtë sektor të ekonomisë jo të sigurt, pasi tha se në Shqipëri do të përsëritet kriza e vitit 2018 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prurësi më i madh në ekonomi është industria ndërtimit, pasi nuk kemi një model ekonomik tjetër. Ju i that pse ka fitim kaq të madh? Nuk ka fitim të madh, por e ka të të mërshëm, nuk llogaritet dot se është me 100%. Sepse nëse shkon të blesh pallatin që ndërtohet, ndërtohet me paratë e tua, si do ta llogarisësh fitimin? Duke mos patur një model ekonomik tjetër, të gjithë investojnë në ndërtim. Unë nuk besoj që investimet në fushën e ndërtimit janë të sigurta. Unë besoj se shumë shpejt kriza e vitit 2018 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndodhë edhe në Shqipëri, ka thënë ai.